Nita është mërzit Nita. Nita kam frikë gzimit. Edhe krejt çuditën pse po man fëmijë, si i ka bo Nita 18 vjetë, më kanë thonë se s'e qet prej shpije, unë i kom thonë Nitën edhe çikën tjetër e qes prej shpije veç me duvak. Unë e kom dasht edhe Nitës me i thonë tash për shembull, Kjo s'e ka ma derën çelë te shpia e babës, po e ka çelësin e shpisë, edhe hin e del sa herë don. Po pse moj zonja bukurie se kam bo na mi marrë burrat te shpia jonë? Jo, valla s'pe du e di që jo. Ju keni vendos mu kthy me jetu në Kosovë? Edhe shumë moti kemi vendos, po tash u afru pak, qajo ku u afru, se këtu e kemi ndërtu një objekt në Vushtrri n'qytet, edhe Nita ka përfundu një profesion që ka një t'ardhme në Kosovë, edhe çika e vogël edhe ajo shkon për qatë njëjtin profesion për edukatore në çerdhe të fëmijëve, e kanë një objekt të madh atje në Vushtrri. I kem do mjeshtër të lodhtë që na që na e Do mjeshtër të lodhtë. Që na e ka na e kanë vonu pak procesin, po me shpresë.